Mirëmbrëma, mirëseerdhët në Shqip në Ditar e Televizion. Do të flasim sot me një zonjë e cila ka një profesion të veçantë. Ka të profesion që i mungon Shqipërisë vitit 2024. Dhe unë prandaj dua të ndaj me ju historinë e saj sepse ne kemi nevojë për vullnetarët. Ajo është një vullnetare. Mirëseerdhët zonja Ina Malani. Mirëseerdhët. Dhe faleminderit për ftesën që më. Faleminderit. Ju nuk jeni e panjohur për publikun, por mua historinë tuaj ma tregoi zonja Justina Aliaj. E njëni keni E kam thjesht në Facebook, po. Në Facebook, a, jo kështë është... Qenë shkodër bashkë, po. Ju e një shkodrana? Po, ajo ka qenë këngëtare dhe unë kam qenë sportiste. A, ajo kështë shumë dëshirë, tha. Duhet ta njihni pa tjetër këtë zonjë, sepse dhuron gjak, sepse është humane, sepse ndihmon, sepse është një zonjë e jashtëzakonshme. Kështu jeni ju, si që thotë Justina? Qfar e ngacmon një njeri, qfar ka brënda që befas do t'i kushtohet të gjithve? Qfar ju shtyu ju, ti ishit njëri i mirë me botën. Ishte bota e mirë me ju? Jo, bota ma shumë vete ime. Sepse, kur kam qenë e vogël, kam pas një histori që unë nuk kam jetu me prindrit. Më kanë braktis. Dhe kam qenë në shpinë e fëmijës, Persa Garbova, Shkodër. Dhe në atë kolektiv, gjithmonë doja që t'isha shumë mike me të gjithë. Doja gjithmonë atë dashurim, gjithmonë doja të ndimoja. Dhe ajo më ka shty, dhe më thënë që unë të kemë shumë dashuri i brënda dhe shumë dhimësuri për të nëmuar njerëzit. Kjo më ka shty më shumë. Pra ju një një vajzë që nuk i njohët prindit tuaj. Ata ju lanë në shpinë e fëmijës e Shkodrës. Vite më pas ju morët vesh kush ishte nëna juaj, por nuk morët vesh për baban. Po, në moshën 17 vjeqe. Në moshën 17 vjeqe. E kërkuat? Po, e kam kërku, bile kërkesa ime ishte disi pak e ashtu e qudiqme për atë sekretaren. Se ishte para 90-ës koha? Po, kam qenë 17 vjeqe në shkollë në mesme të ndërtimit 8 në ndërroj Tiranë. A, ju ishet në Tiranë në shkollë në mesme? Po, shkollë në mesme, po, po. Jetonit në konvikt të? Po, po, në konvikt, edhe i thash sekretarës, ka qenë Adelina Baklava e Majmen, si sot e kësa i dite, edhe i thash, Adelina i thash unë, kam shumë dëshirë ta njohë në time biologike. Thjesht vetëm për ta njohë, po jo, se unë mund të shkoj. Nuk lejoj atë regjë? Jo, nuk lejoj, sepse dhëtë kishe mu 18 vjeqë që të lejoj. Ama, Nina, të lutëm, thëmu, sekretaria, sepse ne nuk e kemi të drejtë, të jo të regojmë, me gjitha të ta. Po më dhe fjallin që nuk e të regon, atër do të japë. Dhe më të regoj hapi dokumentat. Hapi dokumentat e tua? Po. Dhe ti pe emrin? Po, emrin e nanës, emrin e babës, edhe aty u interesova pasaj. Pe me njerë emrat? Po. Por nuk ishte si tani që i fusja në kompjuter, i fusja në celular dhe vje gjithë shka. Jo, e kam fjallë, nuk mi aftonte të kishe një emrë. Jo. Duhet të kërkoje. Por more vesh vëndin nga ishin ata. Po, isha nga zemeni Lezhës, edhe fatë mirësisht në konvikt kanë qenë nga gjitha rrethet që vazhdojshin shkollën. Edhe aty ishe një djallë nga zemeni, e pyta edhe a i njifte. Në përmjet ati, pasaj këm ba lidhjen, edhe gjeta, në fidhim gjeta motërën, e parë, motërën e dytë, pyta ato, pasaj u bë takimi me nonën. Se me sa kam kuptuar, ti nuk pate kontakte me ta. Jasë. Nuk të pranuan ata, apo që shkoj keqë, do me thënë, në takimin e parë? Ta një vite më pas, qëfar me ndonë? Jo se së më pranoj, pa jo kishte frikë. Sepse nana, ku ka qenë shtatë zonë nana, mas 4 fëmive, është me të njëjtën bashkëshort. Por bashkëshorti saj u vra në këto bandat kriminale, edhe kjo ka qenë shtatë zonë dimushë dhe në fshatë, në zemena të ku jeton të ajo, ishin thashe theme që nëse gruja është pa burë, do vritej. Dhe kjo nga frika është largu nga 5-6 mujsh, sepse dje që ati në zemen vishëm ato veshët e barë. Dhe nuk duket. Dhe në Durrës nana kishe një vajzë tjetër. Motrën që i bje. Edhe ka shku nga zemeni ka shku në Durrës. Dhe sa unë kam lindë. Të kam bajtur ama? Po. Nuk të oqi? Ja. Dere në të mush, unë kam linë në Durrës, pase unë jam lërgunë. Të kanë linë në Durrës, në shpinë e fëmijës? Në Durrës kam linë. Duket vënë atësin, mëmsin të gjitha, të kanë linë të gjitha aty? Po,
Por faktikisht, vërtet ka lanë një emër, por emri babait nuk ishte i sakt nga ato që unë kam kërku gjatë viteve. Ishte një emër tjetër, sepse thasha e ka pas frikë nga çdo gjë që ka qenë në fshat. Dhe pasaj ato më kanë shkuar në Shkodër dhe unë kam qenë në Shkodër që e vogël, 3-14 vjeç. Historitë e fëmijëve ja, pa prindër janë të ndryshme dhe gjitha janë janë gjitha emocionuese prekse, por kjo është interesante, fakti se si ata e kërkojnë deri në fund nënën. Pavarësisht se si ishte momenti kur e pe për herë të parë? Në moshën 17 vjeç, kam qenë vitin e tretë shkollës mesme. Kishim bile e kujtoj ishte kishim zbor. Ushtrake me fjalë. Edhe unë aktivizohesha shumë, ishe kryetare, do më thonë, e asaj. Sa gozë është kapët pas ke qenë? Në që gjatë dhe në konvik kam qenë përgjese, për gjithë njerëzit. Nuk u dorëzove asë njerë, ja, ti si që vetëm qenë, kur? Kam qenë edhe sportiste në Shkodër, kështu që si duket më kanë ndihmua ajo. Po në fakt ju dukeni shumë e re. Tani u mund të pyes për moshën apo shtur? S'ka problem. 65 mush. Jo, dukeni shumë e re. Shumë e re. E po më kam majtë shumë aktiviteti që kanë. Shumë mirë. Gjatë jetës. Zbëse se keni ndaj së mundja. Jo, si. Asë që, duke. Dhe shi, jo. E pa, shqipët këtu, në majtë kësaj, më letë se unë, unë u rotullovë. Asë mirë, dhe i tashi jo shë qërë. Shumë mirë. Dhe nënën dhe takuat? Edhe, më tho, e kësha gjithë këte vajzen, motrën, të dytën, sepse isha një interesu. Dhe fatë mirësisha, aty në konvikt ku unë jetoja, motra ishe me ke kombinati ushqimor, që se keni parasysh, ke qytetin Nxënësve. Pa. Edhe shkoj e takoj këte motrën, edhe i them që nga gojdanët ka marrë vesh që ju jeni motra ime, i thash. Jo, thas, është e vërtet. Dhe kjo kishë kalu një jetë jo të mirë me bashortin, ishe ndarë. Kishë fatkeqësi. Jo, nuk është e vërtet, tha. Po, i thash, unë kam marrë të dhonat, i kam, se i kisha marrë këtë sekretarja. Edhe i kam, emri nënës marrë, emri babës Taulant. A i shte vënë emër? Imaginuar. Imaginuar, si shte vënë emër? Kishte, po, nuk ishte emri. Edhe, me gjitha të ajo tha, jo, për momentin. Pas taj, të nesër, në mëngjes, vjen kjo. Edhe më thotë kujdestarja, i na qohu, tha. Sepse ka arë një grua po jo kërkon. Emrat nuk i themi. Jo, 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 jo. Okay. Ka arë një grua po jo kërkon. Thash, ku di unë, thash. Në gjithë atë do qorësha, sepse, thash, kishim ushtarake dhe do jepshim komandën e togës. Edhe, e po mirë, u qova unë, e takova. U kujtova që ishte ajo zonja që unë takova një ditë për para. Edhe, tha, unë jam, tha, goca gjaje se jotja, tha. Nuk më tregojit vërtetën, me gjithë atë, s'ka problemi, thashun. Ka rëndësi që je një pjesë e familjes time i tashon, sepse unë dua që të kem dhe të njoh në nëntime në përmjet jush i tashon. Tha, edhe qëndruma të ditë, unë kisha zborë, dhash komandën i mora leje mësus Aleksandrës, që është edhe mësusja kujdestare, që unë e dua shumë dhe ka qenë gjithmonë për krameje, për 4 vite me rralë që unë kam qenë shkollë. E i thënë, zush i tashon, ka të koca qaj. Ata takoj i thashën, po më i tha, i mora e leje dhe komandantit, edhe atë ditë unë kam qëndru, atë ditë me këte. Ishte e dashur ajo? Disi. Ajo e dinte historin? Apo... Ajo e dinte. E dinte. Sepse, kur ajo ka qenë në shpi dhe kur unë kam lind, nana ime mbante një fotografi. Një fotografi, bebe, kam qenë 6 muaj, thot, ajo, edhe e mbate poshtë jastikut edhe ajo çante natë për natë. Edhe unë e shikoj, qine, si, pse çanë kjo, qa ka. Edhe e ruaj një natë, thot, motër. Edhe shikoj që merë fotografin dhe shikon. Edhe unë ja kap fotografin. I thot, kush është kjo? Edhe i thot në nëja, që është një fëmi humbur. Kështu e quin këta. Edhe atëhere ka marrë vesh që unë isha dhe me thonë pjesë e familjes. Kjo, modrë. Edhe kjo të regoj pas taj historinë e saj, të familjes që ajo, si ishte mirë, dhe më thanë me atë. Edhe nëjtë më gogja, dhe nga mëzitje nga ora 5. Dhe kur iku,
Më tha, Ina, me qenë se ti jeton konvikt, tha, ditë shtunë edhe djelit ti mund vishke unë, të lash, të shplash, edhe të anësh, të shkosh në shkollë. Ma pra qitit dhe më thanë këte opcion. Okej, okay, thashun. Edhe atë ditë para se me ikë, motra, më jep 500 lek. Po 500 lek ishte shumë e madhe atëherë. Edhe përcolla atë, dhe mora këte lekun, edhe shkova, bleva çdo gjë që mund duan fëmijët. Atëherë po, sepse thash 500 lek që ishte çereku i rrogës. Po atëherë, ishte shumë, për te për ishte nga familja po, jote. Po, edhe e mora, shkova në dyqan, bleva, kanë qenë atëherë ato bukët 10 lek që me djathë mreni. Në granashe. Çokolata, qa nuk mora, edhe ishte përndava atje në konvikt, sepse në konvikt kemi qenë jo vetëm unë në shpismis, kemi qenë 10 persona. Shpismis. Po, e gzimi atyre ku ishte përndava, dhe më thanë, ka qenë, më thanë, që e vogël kjo, dashuria dhe ndima për të tjerët, e sa ka vazhdu, dhe më thanë, edhe në shkollë në mesme, edhe pastaj, erdi dita shtune, që unë do shkoja në shpi. Teja. Këto është takimi me nënën. Shkoj ke shpia sa e gjej, ka qenë, ke ishë menca keneze, ka qenë atërë, ka pas një shpi private kjo, shkoj i bi derës, edhe takoj. Si e, si atë qonë, mirë, ne e ta të ditë, edhe më thamu gjatë bisedimit, mi po, unë kam pas qef shumë e punu me grep, punoja shumë, ndërkohë që ajo fliste, edhe unë punoja, edhe tha, Ina tha, e di që do vi nana sot, ishte era pare, po mirë le di, thëshmë, a ma zemrë si mbatë e rodina, pam, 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 sepse, të kesh linë dhe, mos të dish kush është nëna jote, ishte shumë e vështirë. Edhe kur, ta ke bje në derës, hap e shtyje i thot, e bia. E shtyje një gru e vogër me gërsheta, dhe këtu e mbaj mënë si sot, me atë veshjen e barë, me i lek të zi, vjene dhe futët në dhomë, unë qojnë, për të ataku, edhe i thot, dë bjes, kush është kjo? Tha, non, tha, kjo tha është vajza jote e vogël, Ina. Tho të emrin tim. Edhe bëju me taku, ke parasysh ato takimet, si që i kanë këto fshataret, kështu dhe kështu. Unë e mendoja një takim tjetër me nënën time, një takim me atë dashurinë e nënës, por nuk e mora nga nëna ime. Duke krahasu vetën time që unë të tjerëve unë jap shumë dashuri, bile. Më thonë shumë që e ke shumë të tepruar, por dashuria si erës është tepruar. Por ke nëna ime nuk e gjeta. Dhe ke unë ka nge një... E takove, e rë tjetër përveç atë ditë? Edhe e rë tjetër në Durrës, ke motra ime, aty ku unë kam lindë. Edhe aty shumë efto, dhe bile, aty kam nejtë më shumë, nejta një dit e gjysëm, sepse unë kam qenë me vajzat e me djemë të shpismis, një në qonin në kampe pushimi gjithmonë, dhe kam qenë golem atyre. Dhe atë dit, bile ishte filmi Shigjeta Zez, dhe ne ishte prish televizori. Joana, dhe po, Joana. Dhe i thash kujtestarës, a mund të shkoj ke filane, ke motra? Po, Ina, shko, tha. Fati im, që atë di që shko, prap, erdi nana, në bas. A ishte rasi, ajo zvinte. Rasi ka qenë edhe atë dite, sepse dije që s'kisha së telefonë, mu më veshë, ashtu. Edhe, erdi nana atë ditë, edhe në gjeti, prap një takim shumë. Po ti nuk e pyete, nuk dohet... Mu si ku ma lidhi gojë njëri, fare edhe unë, edhe ajo absolutisht. Dhe gjatë ditës, bile, rrishim vetëm që unë punoja. Arrinit bashkë dhe nuk flisnit? Fare. Motra ishte në punë. Ju rrinit të dyja? Po. Nuk flisnit? Jo. Edhe nejtëm deri në orën 4, sa erdi motra. Pa folër? Pa folë. Thash, si ku ma lidhi njëri gojë nuk... Mendoja si kur do të avrisja shpirtrisht, mendoja shumë gjëra brënda vetës. Edhe erdi aja në rënë 4, as bukën, as i gjosë këna hëngër. Tavolinë si që kështë shtru motra, nuk hëngër më pare. Erdi ajo pëse s'keni hëngër, që nuk më hajët, i thashun, edhe ajo nuk më hajët. Nuk, vërtet nuk më hajëshe. Basta nuk ka qenë ftotësi kjo e nënës, ka qenë pamundësi. E me ndonë do njerë?
Edhe frika, jo më shumë të në frika. Frika, ka frika pas frika, shumë, jo. Po. Sepse, më përpara, thosh, mendo, ato që, me qenë se ne e gjitëm, nanën do shkojnë për shumë ke shpia, do meret veshte, nu, thanë, janë shumë gjëra po. Që... Pa. Ndikojnë keq dhe më thonë ke nana. Ndërko ajo e tonë të përsëri në Zejmen? Po, Zejmen. Po atë ditë erdi ke kjo. Uh-huh. Erdi ora e shigjet e zez që do shikonin filmin. Uh-huh. Mi po, motra ime, vetëm ajo kishte, natë e lagje kishte televizor, sepse ishte kryetare e Durrësit. Edhe, kur erdi ora për filmin, erdi në gjithë komshijet. Mi po ishe, imagino 17 vjeqa ato floket e gjata, kam qene gjatë elegante. Edhe gjithë... Një gjaj në nas? Jo shumë. Jo shumë. Ma shumë babes, më thonjë. Babas, babajt e kënë qënë. Edhe, kur erë dhe në ato, unë isha e ullur, aty poshtë, në dysheme, se s'kishte karige shumë, edhe ishin një 10 vetë atë të lagjës. Edhe po shikonim, mi po qudia mëllë, sepse ato e dishin që motra kishe dy quna. Mm-hmm. S'kishte gocë, dhe me thënë nga doli kjo. Mm-hmm. Edhe kur sa më panë mua, tha sa e bukur kjo goca, e kujto shi, tha, motrës. E ja, tha një koshuri i largët, tha. Rodina, si ku mra, një gur. Mirë, nuk mund thush motra, po, diçka, po ja koshuri i largët, ishte shumë largë. Edhe në fakt unë mërzita shumë. Mm. Maroj filmi, ikën ato, erdi koha me hangër, darkë edhe mushtri. Mm-hmm. Mi po, kjo i kishe qunat, i kishe shku ushtarë, se i kishe binjak. Edhe ishte, jem vetëm dy krevate, ne ishim tre vetë. Mm. Shtroj darkën, kjo, bukuri, as darkë, as i gjonë. Gjedita pa bukë, as unës nana. Kishe shtu një darkë, ka që të mirë sa nuk bëjë. Zili më vinte, po, nuk haja dot, edhe nuk hangrëm, edhe tha motra, ja ku ka dy krevate, tashi, zhidhi meni, i thash, me qenë se unë jam maj vogël, i thash, mm-hmm. unë më flej, po, s'ka probleme, i thashëm. Nana, let flej këtu, ti flej këtu, edhe unë poshtë. Ja bëri nana, pa fol, vetëm këshu me shenjë, i tha, motrës që do flej unë poshtë. Nese, ngulli kama e fjeti poshtë dhe unë isha lartë. Edhe gjatë gjithë natës, unë bëja si kur flija, mm-hmm. por nuk flija, më bëja një sy hapur, dhe kjo s'ka fjetë fare. Sigurisht se nuk është e lejtë të njosh vajzën tënde në moshën 17 vjeqë. Se përkëpëlet në njerë? Ja. S'mundeshe. Fare. Iku në ata, u qumë prap, motra iku në punë, në la prap, dhe në në katër kura e ka arë. As nuk folëm, absolutisht, as një gjë për i gjëje. Dhe në në katër kura ka arë motra, në jetëm pa folë, erdi motra pastaj, ha, që rini kështë? Hajde flisni! Hiq. Nuk fliste datë. Edhe mua dhe asaj. Pastaj, mm-hmm. erdi ora 4, i thash, ma duhet të ikit, i thash, sepse unë jam konvikt dhe duhet të zbatoj ato regullat e konviktit. Se vetëm për i dit ka marrë leja. Ok, ta. Bërcoj dhere ke stacioni autobusit edhe ika. Më thonë, kjo ka qenë takimi i dytë. Dhe i fundit? E i fundit, se kam taku ma. Nuk dohet të takoj, apo së donë të ajo? Nuk donë të ajo. Nuk donë të. Edhe më zdoja t'i ashtoja ato mm-hmm. halda dhe shqecime që kam pasë. Sa ko më pasë në rojet? Në moshën 72 vjeqë. Në rojet? Në rojet, bile. Uh-huh. Këtë ndrimin e jetës e ka pak tragjike, ka ardhë ke motra e Tiranës. Uh-huh. Këtu. Dhe fatë mirësisht, motrën e Tiranës e kam pasë shumë afer. Uh-huh. Palati ka qenë kështu. Uh-huh. Unë e kam pasë të kati 5, kja ka pasë të kati parë. Dhe unë nuk e dija ditë në fakt. Që kësha arë nana, dhe kjo nuk më të regoj. Edhe unë doja në fakt të atakoja, por nuk më tha i ditë mrapa. Kër kështë arë dhe i kështë të regu kjo histori, uh-huh. edhe i kështë të thënë motra që Ina është këtu, e ka shpin këtu, tha, dhe ne e kemi shumë afro. Uh-huh. E se nëjti sa nëjti një ditë ke
se aqë rinte, vetëm një ditë, edhe kur ka ik, e ka përplas tremi. Aty ka, ka ndrujet. E ka përplasur, apo i ka dalë vetë trenit para? Me ndonë do një? Se dim. Se ka gjithi unë, së di ma shumë. Je tragjike? Edhe tragjike me të shoqin që ju vra dhe tragjike në... Me fëmijët që duhet mbante, me pamundësim për të folur, dhe më thënë për të shprehur. Tamam. Më kësha shumë dëshirë me fol një fjalë, po si kur më mbyll komplet gjithë shka. Se me ndoje gjithmonë, do t'a vras, do t'a shqetsoj, do t'a ofendoj, jo. Nuk kam fol fare. Po e duje, kur shikoj ashtu? E duje, po prapë ku duje. E huaj ishte? E huaj. Mu duke huaj, sepse nuk më dha asë një mundësi, si kur një përgdhelje, një dorë këtu fare. Vetëm edhe kur e kam taku kështu, si që kanë ato fshatarët që takohen kështu. Nuk më dha asë një, ashtu. Ndjesi, ti pastaj... sa ndërkohë që unë i japë shumë. E pra, kjo është e bukur që ti nuk u dorëzove se kërkuar i dashurinë në të gjitha dimensionet dhe duke dhuruar, nuk u dorëzove. Asier, ka ndonë shumë. Nuk ishe hermetike, si nëna jote. Jo. Unë kam dhënë shumë. Ti e hape vetën ndaj botës. Shumë. Gjitha me edhe për te i botës, bile. Ja, pra, kjo është e bukur. Se nuk e dini jetën. Ja, kjo është e bukur. Unë jam Kalkut këtu. Këtu jenë Kalkut. 2 muaj, vullnetare, dhe kam dhënë shumë në të vënd. Sa vite ka përpara këtu? 5 vjetë. 2018 kam qenë, janar shkurt. Shkove me motrat e Nëndërezës? Jo, vetë. Shkove vetë? E mora unë. Ja, e bukur. Kam një foto me Nënë Terezën. Kjo është një fotografi që dua ta tregoj. Po. Këtu jam në vitin 95. 95-ën? Po. Edhe kam qenë ke motrat e Nënë Terezës që shërbeja falas. Dhe kam punu deri më sot. Vazhdoj. Që në vitin 91 dhe sot. Në 91-ën ti kërkove të shkojët e Nënë Terezat e motrat për të shërbyer. Po, për shërbyer vullnetar, jo me lek, asier. Dhe vazhdoj. Edhe sot e kësaj. Motrat janë atje, tek shtëpia... Ke rruga... Aspo më vjen dhe mua tani, po te... O, si po më vjen të që... Tek Kavajës, dhe rrugë e Kavajës. Një po janë dyja dhe ke rruga Durësit. A ti ku shkon? Apo të dyja? Unë shkoj këtë dyja. Ke rruga Durësit janë me shkoj, dhe ke rruga Kavajës janë... Më qënë... Ka që e rejtë shkove vullnetare? Po, vullnetare. Dhe këtu erdi në Tereza, ndërsa u hapë shtëpia? Në Tereza ka arë në vitën 95. Po, ku jam unë këtu. Kurse unë kam qenë në 2018 në Kalkut. Si ishte të përshafoja të në Nën Terezën? Kam marrë shumë dhunti, sepse që atëherë kur unë kam taku Nën Terezën, kam bërë shumë vepra humanizmi, sepse kam marrë këtu Nën Terezën. Më thënë, prekja e saj? Ka dhënë shumë kjo. Ty të ndryshoj, të rigjallëroj? Komplet. Ma ka hapë horizontin në të gjitha fushat e bamirësis, e dashëris. Dhe vendose që ti të ishe një prej motrave. Pa qënë motër. Thjesht nuk kam veshën, por më bëj gjithë shka që farë motër të bëj. Këtu në Shqipëri. Ti dhuron gjak, ti shërben tek njerës, po dhurimi gjakut vullnetarisht? Vullnetarisht. Kam dhuru 31 herë. Ina, po si e tonë ti, me qëfar të ardhurash? Unë punoj shumë. Punon? Punoj shumë, po për shemb ke motrat e Nën Terezës, vazhdoj punoj vullnetar. Në të dyja shtëpi që ka. Kurse në për shtëpia ku unë punoj, punoj me lek. Dhe këto lek i mbaj gjysmën për familjen dhe gjysmën i dhuroj në për familjen varfra. Ti ke familje? Kam një vajzë. Unë s'po të pyesja, sepse me ndova që ti e ndrojtur nga ajo që ndodhi me nënën tënde, s'do bëhe familje. Asnjëherë. Kam familje dhe kam familje shumë të shëndosh. Kam burrin, kam vajzën të martuar në Gjermani dhe ka 3 fëmijë. Shumë e lumtur. Sa mirë. Vajza jote ka 3 fëmijë dhe tonë në Gjermani. Ma kam mbush shpinë. Unë kam një, kam vetëm atë vajzë. Vetëm atë vajzë, ke? Si quhet vajza jote? Siada. Siada. Pse e ka këtë emër? Sepse vjera ime ka në Maqedoni, ka pas disa njerëz të betit. Edhe kur unë kam... I bërë qefin vjerës. Ja, bërë. Dhe ajo është mamaja. Po, sepse është edhe një emër jo i dëgjuar këtu në Shqipëri. është një maqedonike emër. Dhe faktikisht këte emër e ka pas vajza e gjajës të vjerës. Po, bashkëshorti?
Ma shorti Petrit. Është i mirë të duron? Shumë. Nuk përsi të thot, po mjaft, qike këto? Edhe mund thot, po prap e kalon, sepse aji është ma e fort dashuria që ka mund brenda, dhe ajo që farun bëj për njerëzit. Edhe aji është mësu të shi. Edhe asjeri nuk më thot. Nuk thot që. Edhe, ja, pikrish, po të vishë në shpinë time, janë 20 kutia që unë do t'i qoj në përkre. Për pash këtë ashti në Rëshen. Ku do i qosht në Rëshen? Në Rëshen të këto familjet e barfë. I qon vetë? Po. Po ku i qenë tja, po mbleth? Nga lekte tua, nga po, këto? Po, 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 nga lekte mija, nga shoqëria që i mjapin, edhe i bëj. Këtia dhe i qoj në për familjet e barfë. Dhe shkoni të rgonë? Dhe së është tera parë. Nuk është ti e publikon, nuk flet për të gjë. Është... Po që ndjen kër e bëm të gjëti? Nuk ka dashëri më të madhe. Ndi ka shumë, sa dhe tashi që flas, unë ndi jashmase, një gjë të brëndshme. Ndi e shmirë për këtë që banë. Ka shumë njerëz të barfër në Shqipëri? Shumë. Unë po thuj se kam gjatë gjithë këtyre, u bënë në 91 që ku kam fillu misionin tim, e derim sot që vazhdoj, përveç shërbimit që punoj, unë kam edhe humanizm, që shkoj po thuj se në të gjitha qytetet e Shqipërisë. Që ndimoj, që qoj ndima, veshje, që në nëse ishin dhe në 2004-ën, ti këtë akuar mira njërës të varfër, mira njërës të vetëmuar, së fejtë një më shumë. Tani, varfëria më e madhe po bëtë vetëmia? Shumë. Ja, pikrishtë, mund të them, ditën e hanë, që është sot? Sot që po regjistrojmë është e njëte. Ditën e hanë, më kam që një burë në një azile, një burë i vetëmuar, gru nuk ka, ka një ideal që e ka patkecisht në burg. Në burg. Edhe ishte i vetëmuar. Edhe një mike, mike mas mike, jo se një të e fare, sepse e marim vesht. Që ti ndimon. Po, po, që në, se nuk janë pak vite. Edhe më thotë, zonja Ina, më ka thonë filanja që ti ndimon, e kam gjagjajnë, e kam shumë keqë, është vete, me s'ka shpije, s'ka... Si e ke halin, du me e që në një azile. Pa tjetër, sepse unë jam e lidur edhe shumë më azilet të tjera. Si e qove në azil shtetëror? Jo, gjysë kështu, gjysë. Gjysë ashtu, aha. Ke azil... Sa është bërë e vështirë për në azil në Shqipëri? Shumë, ke azil i skre dhe shpres kuka. Që këte duat të ndalen të apërmen, sepse është i vetëmi njëri, ishtë një kuka, që është drejtori i kësa azili, që ndimon edhe ato që nuk kanë lek. Po, sepse kushton shumë. Kushton shumë. Për shemë, variojnë. Ke azili kuka është 500 që do paguin, por, kur unë i kam që njerës që nuk kanë pas, se kanë këtë pension? I kanë marë dhe falas. I kanë marë? Kurse azilet e tjera variojnë nga 500 dhe 1 milion azili për të pranuf një person. 500 dhe 1 milion. E mund them këtë rast, dhe mund them, dhe që duha të falendere shumë. Pa tjetër, pa tjetër, me kënesi. Një kuka. Po, ndërko, buri që qove, s'kishte njëri, s'kishte para? Fare, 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 me gjithate, doli djali i gjagjajt, që endimoj, i thash, nga 500 që e ka kjo azile, do t'i ullim 100 dhe të paguj 400. Ndërko që të tjere që kanë qenë rrugve, nuk është rasti parë që unë kanë ndimu, kanë shku dhe paleki. Të këvën, po si janë bëjnë, si janë bëjnë. Sepse janë shumë, është i vetë mi azil që ka 100 persona. 100 persona, ështëruar. Dhe të ashtë i ka bërë, po, dhe këtë muaj ka ndërtu dhe një azile tjetër në dajtë, me 20 persona. Pra ne i duhet të ndalëm jashtë masë. Ka shumë njerës që duhet të shkojnë azil? Shumë, shumë. Po që nuk dinë ku të shkojnë, si të shkojnë edhe... Nuk dinë ku të drejtojnë. Po, po ndërkohë dhe pensionet e tyre janë shumë... Dhe kështu fatmirësisht, si me mjoftë ju, për që më thotë, zënja Ina, lutem, kam njerës të tjetë që duhet të ndimoj. Me sigurin shumë njerës do e shkruajnë, pas të emisionin. Jashtë masë, unë mund të kemë qunë vetëm në këta azile, mbi 50 persona. Janë vetëm njerës, po ku i kanë familje? I kanë jashtë, ose nuk kanë njëri. Ja, kjo rrasë për shumë, që i qova të ashtin, nuk kanë njëri fare. Djalin që i ka, i ka në burkë. Vetëm një djalin. Dhe unë e qova dhe fatë mirësish ma pranoj me 400. Dhe që dua të falenroj pa ma Zotin Isni Kuka. Dritusin e kësaj azili, stre dhe shpres. Dërko, përveç njerësve që qoni në azil, ju edhe jep një gjak. Po gjak? Po,
Kam dëru trite një herë gjak vullnetar. Vullnetar. Për talasemik. Shumë njerëz nuk japin gjak sepse mendojnë që kjo i bën keq. Ju që keni dhënë 31 herë gjak, çfarë mund t'i thoni këtyre? Sepse t'i japësh gjak është është fisnikëri, po të bën mirë të pastron dhe patjetër, patjetër u ndjem ja, siç jam. Kështu që është një gjë që mund t'ja u bëjmë kërkesë njerëz. Patjetër, patjetër un i them të gjithë njerëzve që duhet të dhurojnë gjak sepse e para pastrosh herë si person dhe ke një gjatësi më shumë. Je gjatësi më shumë. Po. Plus e dyta që shëroni. Ndihmoni njerëz, ndihmoni dhe veten tuaj. Duhet bërë, se njerëzit nuk e bëjnë. Unë dëgjoj her pas here kur thon kërkohet gjak dhe kjo ndodh sepse bankat e gjakut janë bosh, nuk ka gjak. Deri në moshën 60 vjeç kam dhuru. Tani jo më. Jo, sepse nuk lejohet. Nuk lejohet, deri në 60 është. Atëherë të gjithë njerëzit deri në 60 vjeç e mira është të dhurojnë gjak. Ku bëhet durimi i gjakut në qendrat Jo, në kisha, po, në kisha në spitale. Edhe në kish? Unë kish kam dhuru ma shumë. Në kish ka dhuruar? Kisha rruga Kavajës, kisha katolike, edhe ke katedralja. Te katedralja, pse bëhet dhe aty? Pa tjetër, janë disa muaj që dhurojnë. Në qëfar muaj është? Në dhjetor, në shtator, gjithmonë kur janë këto festat zakonisht. Në fakt, do duhet të folur më shumë për këtë, do duhet folur më shumë në media, edhe për muajt, edhe për çfarë të mire ke nëse dhuron gjak, do duhet folur më shumë sepse... Jo, ke çdo të mirë, sepse unë ndjehem shumë mirë kur dhuroj gjak. Ndjehesh. E para ndihmon një person, e dyta unë pastrohem, komplet si person. Pasa e treta është mrekullia që shpëton jetë. Shpëton jetë. Gjaku i të shkam për të shpëtuar, dika. Unë po të kisha mundësi, për shemull, po të ishte aja mundësi e përdonë më shumë, unë do jepja dirë sa të kisha mundësi. Po, dhe kam dhuru 31 herë me letra, se unë kam dhuru më shumë, se kam fillu 100 vitin 93, që unë dhuru i gjak. Kur lindi vajza jote, si ishte ajo dita? Sate, nuk ishe gjama të bukur. Vajza ime ka lindë 87-ën. Dhe kam djerë një ndesi kaq të bukur, sepse unë e kam pas edhe atë mangësin e prindrëve. Dhe ajo, kur ka lindë vajza, mosh mush bota. Kam djerë gjithçka gjënë më të bukur, lindje në vajzës time. Dhe që sot ajo ndjek rrugën time. Dhe ajo bënë mirë shumë. Bënë mirë dhe ajo. Ajo ndimon shumë. Ndimon shumë. Dhe më vjen mirë që ajo ka ndjek rrugën time. Mund të ndodhë, duke pasur një problem që kishe ti, nuk mund të quhet problem, po ti undeshe me një gur në jetën tënde, dhe më thënë, praktikisht, ai blokimi ytë, ishte blokimi i nënës tënde, i kohërave, me ndonë ndja tani duhet jetë më ndryshe, po kush e di, asë njerë njeri u nuk e di. Vërtet nuk e kam ndjerë mungesën, sepse kur unë kam qenë në shpinë e fëmijës Shkodër, kemi pasë shumë persona, lunim, sonim, unë jam marrë me sport, e se kam djerë fare. Në shkollë në mesme, kur kam shku, ati e kam djerë disi, por prapë kam qenë konvikt me shumë, nga gjitha qytetet, me shumë njerës, dhe se kam djerë prapë. Kur unë kam shku pasë që shtetin a jep shpi, Pse shteti t'i e të shpi, dikur pësaj? Po, dikur, në kohën e nderit. Në momenti që ti del një jetë, si quar, 18 vjeç, kur maron shkollën, shteti t'i e për shpi. Dhe ne ishim për shemë 10 vetë aty, 4 persona në jetë të shpi. A, bashkë. Dhe ne jetë ushim bashkë. Aty e kam djerë disi, dhe me thënë atër. Po prape kam kalu, sepse... E kaluar. Kaloshim e këto, shkoshem punë, U mërshë me aktivitet se kam qenë gjimnase. Shumë ko, edhe nuk e kam dirë, me thonë drejten, ja. Se kam dirë, pasaj erdi vitin 91 që unë filova, u mora shumë me njerëzit, e smurë të varëfër, jetim, sepse unë punoj edhe me të smurë shumë. Qëfar punë e vënë? Direkt. Kujdesash? Kujdesash? Po ti si infermire, apo? Jo, nuk jam, po të bën jeta. Të bën jeta. Shërbimin kërësisht. Shërben kërësisht. Tani shërben në shumë familje? Shumë. Bile unë ka marrë nga nata, ta dishti. Si? Nga nata. A, ke punuar natën, diku. Dhe tani ti e për gjumë. Unë të mbaj këtu të bëjmë abetë. Janë shumë mirë, jem shumë mirë. Kam punu natën, kam shku direkt, jam veshë edhe kam marrë. E dashurina, dua të thuash diçka atyre njerëzve që dorëzohen, që thonë, që jetë është kjo? Dua të thuash diçka.
ti? Asnjëherë, asnjëherë nuk do duhet dorëzohesh, sepse ja, fakti im që unë s'kam pas asnjëri. Jeta të jep forcë. Prandaj çdo njeri, unë i them që duhet të marrin forcën në vetvete. Asnjëherë nuk do të mund dorëzoj. Çfarë do lloj vështirësie që mund të dali përpara? Sepse a ka vështirësi më të madhe sa kam pas unë për shkak që s'kam pas asnjëri në krah. Prandaj, unë i them të gjithë njerëzve që gjithmonë do të jenë të fortë, të marrin forcën në vetvete. Dikur ka qenë një film, mbaj mend, quhej Duaj emrin tënd. Po. Në fakt, në rastin tënd është Duaj jetën tënde. Tamam, jetën. Kjo është Duaj jetën tënde. Por që jetën time ja kam kushtuar shumë njerëzve. Dhe për këtë, ti je vlerësuar, i ke marrë të gjitha vlerësimet që mund të marrë një njeri, po nuk ma do mendja që ti e bën. Asnjëherë. Ti e bën se kjo është mënyrë e tesa për ty. Edhe më tregoi Ina të gjitha certifikatat, dekoratat që kishte marrë, po çfarë rëndësi ka? Jo, për më shumë. Dekorata më e madhe, certifikata vlerësimi më i madh është takimi me Nën Teresën, bekimi i saj. Bekimi i saj. Por bekimi i një njeriu që e kishte nisur tashmë rrugën. Nuk e nisë atë okay, moment. Okay. Dhe tani ju jeni 91. 91 dhe unë vazhdoj. 2024, një grua e re, energjike, gjithjetë, gjithë dashuri, që i ka falur të gjitha ata që u treguan të ftohtë, mund të themi. I kam falur dhe tashi gjithë jeta ime është në shërbim të tjerëve dhe gjithë dashuria ime që më ka mungu, unë ja jap. Dhe gjithë fjalët që nuk the dot atëherë kur të mblodhën në fyt, t'ia jep njerëzve që janë. Tamam, tamam. Që janë pa fjalë. Dhe kjo është jeta. Të jep fjalët kur nuk ta pret mendja. Dhe të bën Inën që je tani. Të bën më të fortë. Më të fortë, më të bukur, më fantastike. Më të butë shpirtërisht. E, më të butë shpirtërisht. Të falenderoj shumë për këtë intervistë, më dhe shumë kënaqësi. U preka dhe u gëzova që ju njoha. Faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi që takuam sot Ina Malanin, një vullnetare. Thash në fillim që kemi nevojë për vullnetar, sepse jeta na bën të mendojmë që duhen edhe ca lek, duhen edhe ca, edhe ca, edhe ca për çfarë, edhe ca për ku. Në fakt duhet më shumë dashuri. Dashuria e njeriut për njeriun, kjo është që na mungon. Dhe njerëzit që janë vullnetar janë dëshmi e gjallë e faktit që shiko çfarë Ina e ke përballë, vetëm sepse është një grua vullnetare, i shkëlqejnë sytë. Ju se keni densa shumë se nuk e japin këto kamera tona që nuk e kanë cilësinë më të mirë për treguar shkëlqimin e syve të një grua që e do jetën e vetë edhe dhuron nga jeta e saj për tjerët, sepse jeta nuk mbaron kur, nëse dhuron, kur ndahet, shumë fishohet. Faleminderit, regjistrohu dritare dhe tek Rudina Xhunga dhe po propozoni njerëz që duhet të njohë. Ata janë afër nesh, ja unë isha takuar me zonjën Ina, jemi takuar kur? Sa kile më parë? Sa shumë 90. 90 vjetorin. 90 vjetorin e fëmi e shpisnime. E zotin Qumani, unë drejtoja një aktivitet atëra. Dhe nuk e kam intervistuar. Ishte Justina që ma qoj, ma soli. Faleminderit e dashur Justina. Faleminderit çdo njeriu që ma propozon njerëz për të ndarë, për të reguar. Mersi.